Kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar seancën plenare për të sqaruar çështjen më të debatuar të ditëve të fundit, vendosjen e tarifës për kalimin në rrugën e kombit. Sipas Ramës, nisma për vendosjen e kësaj tarife daton në vitin 2010, kur në pushtet ishte Sali Berisha. Dhe ky është një model që e ndjekin të gjitha vendet. Por lideri i opozitës Lulzim Basha zgjodhi një tjetër linjë debati, duke theksuar se shqiptarët paguajnë për mirëmbajtjen e rrugës nëpërmjet taksës së qarkullimit, të cilën qeveria Rama e ka rritur 2 herë. S'ka 1000 rrugë për rrugët. Vetëm 2 rruga ose për mirëmbajtjen e rrugëve paguajnë të gjithë taksapagusit ose për mirëmbajtjen e rrugëve paguajnë të gjithë përdorusit. Po na thuaj pak, olla Paqeni, batutave, me këtë sistem që ke shpikur tani, pse paguajnë edhe taksapagusit, edhe përdorusit? Pse vazhdon t'ju marrë shqiptarve 220 lekë për litër? Sipas kryeministrit, kjo rrugë kërkon edhe 200 milionë euro që të përfundoj, e vetëm tarifa e mirëmbajtjes në periudhën e dimrit shkon në 5.3 milionë euro, duke argumentuar kështu tarifën e vendosur nga koncesionari. Ndërsa Basha ka theksuar se opozita mbështet idenë e vendosjes së tarifës vetëm në rast se krijohen kushtet për këtë. Vetëm kostoja e mirëmbajtjes rutinë dimërore shkon në 5.3 milionë euro, atëherë në vend se të tundet një flamur i rrecëkosur, i një patriotizmi pervers, është mirë të thuhet një formulë alternative. Aplikimi i këtyre tarifeve do lidhej ngushtësisht me aplikimin e dy parimeve universale. I pari që ti se përmend këtu, ekzistenca e një rrugë alternative pa pagesë, dhe e dyta do të lidhej në planin ton me parimin e mos taksimit dyfisht. Rama e Basha kanë replikuar edhe për banorët që jetojnë pranë rrugës. Nuk ekziston në asnjë vend të planetit një teori që përjashton banorët si kategori nga detyrimet, pasi ata janë përdorusit. Ajo që duhet a di njerëzit është, janë 120.000 euro që kompania i jep pushtetit vendor për t'i përdorur për të lehtësuar barrën, duke e hequr plotësisht nga gjithata që do përdorin transportin publik. Asnjë mas nuk e marrë përveç se ke larë duart me 120.000 euro, që s'është gjë tjetër veç se pasaportizim dhe kuotizim, do të vendosësh një kufi midis Shqipërisë, Veriut dhe Tiranës. Replikat mes dy politikanëve kanë përfshirë edhe çështjen e ndërtimit të rrugës, si dhe çështjen e financimit të Partisë Demokratike. Mos e thirr më shpejt fatin tënd, që e ke shkruar vetë. E ke shkruar pa u konsultuar as me partinë tënde, e lëre më me mua, se po të ishe konsultuar me mua, do të kisha thënë zgjedhjet, do t'i humbësh, mos merr para nga rusët, sepse na duhesh për rrugë gjatë. Po me sa duket, ja ke shkurtuar rrugën vetes, pikërisht sepse për ty 77 bëjnë 22. Unë jam i hapur të bëjmë një hetim parlamentar që ta çojmë pastaj në prokurori. Hajde të thojmë pak. Dhe gjeti një cent apo një kontakt Partisë Demokratike, direkt apo indirekt me oligarkët rusë,